Presidenti Ilir Meta në konferencë shtypi sot në orën 16:00. Presidenca ka njoftuar se kreu I shtetit Ilir Meta do t'i hapë një konferencë shtypi në orën 16:00. Presidenti I Republikës Ilir Meta do të zhvillojë sot një konferencë për shtyp në orën 16:00 në ambientet e Institutit të Kreut të shtetit, por nuk jep detaje se cila është tema e kësaj konference. Kjo është konferenca e dytë e Metës që pason atë të ditës së hënë, kur ai prezantoi publikisht argumentet për shtyrjen e zgjedhjeve të 30 qershorit. Por dekretit për shtyrjen e zgjedhjeve kryeministri Ilir Rama dhe Partia Socialiste ju kundërpërgjigj me refuzim dhe rrëzimin e tij në KQZ si dhe me njoftimin se që të njëjtën në kuvend do të nisin procedurat për shkarkimin e presidentit për aktin e tij.